president. Që shon për Kosovën me Donald Trumpin e rikthyer? Fakt një korrigjim të vogël qem që nuk kam nënshkruar asgjë unë në vitin 2020, unë kam qenë pjesë të delegacionit. Kanë nënshkruar kryeministri Abdullahut. Po. Patyshim, mirë po duhet ta bëjmë të qartë. Po, ka firmosur kryeministri Abdullahoti, por ju keni qenë dakord, besoj. Po, po, ne kemi qenë pjesë e delegacionit dhe kemi diskutuar bashkëarisht për qëndrimin e Kosovës, kemi munduar që të bëjmë interesin e Kosovës gjithmonë në rand të parë dhe të ndihmojmë njëri tjetrin që ta përmirësojmë kualitetin e këtij ato det, në fakt kanë qenë dy det. Prandaj ka pas ndryshime të shumta substanciale në pikat të cilat kanë qenë të parapara në atë marrëveshje, por edhe në substancën e saj, pastaj edhe në formatin, sepse fillimisht ka qenë parapara që të nënshkru, që të bëjmë të dyja nënshkrimet në një dokument, në fakt të trija, bashkë me presidentin amerikan. Dhe në disa pika ku flitej për çështje puro, tërsisht sovrane të shtetit të Kosovës, ne hezitonim që të ketë një nënshkrim edhe nga presidenti serb. Pra në marveshje cila doli të jetë shumë e pavërshme për Kosovën se sa për Serbin. Ne fatmirësisht i kërëm të gjitha të mirat e asoj marveshje që i ofroj për Kosovën, dërsa obligimet për Serbin ende mbesin. Dhe nëse e krahasojmë sot me një marveshje të ohrit të cilën e facilitoj, e lehtësoj bashkimi Evropian një vit më parë, atër është një dalim shumë i madhë. Ne atëherë nën administratën Trump nuk e kishim. Presidencën Trump, dua t'ju pyes. Ka pas shumë aludime se administrata Trump kërkon të ndarën të Kosovën. Ajo marveshje e firmosur në vitin 2020, a i dha fund gjdo aludime apo gjdo përpjekje për të ruajtur integritetin territorial të Kosovës? Pa dyshim që po, edhe para asaj marveshje ne kishim një deklarat eksplicite të shtetet të bashkuarat Amerikës ku deklaroheshin edhe në letrat e presidentëve më parë, por edhe na deklarat se shtetet e bashkuarat Amerikës nuk janë për një shkëmbim territorësh, si zgjidhje e pretenduar mes Kosovës dhe Serbisë dhe nuk ka qenë kur opcion i cili është imponuar nga shtetet e bashkuarat Amerikës, a është më pak nga shtëpia e bardhë. Në fakt, nëse ju kujtohet aso kohë, kishim ndrimet tona dhe limitet via tona të kuqe në një situatë të re të krijuar potencialisht mes Kosovës dhe Serbisë dhe dinamikave të reja që do krijohen me presidentin tani Trump dhe administratën Trump 2. Meliza, oponencën e asaj marrëveshje sot do ta bëj shkullaku i cili para emisionit po debatonim. Mandi, me këto çfarë tha zonja Haradinaj deri tash? Nuk kam një oponencë, është një marrëveshje që unë njoh vetëm pjesën e njohjes të Kosovës nga Izraeli. Pra që u arrit në një moment që dhe Donald Trumpit i duhej një sukses në politikë në jashtë që ta përdorte në fushatën e 2020-s. Ka pikpamja tjetër, mbaj mend që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë shumë agresive ndaj qeverisë Kosovës asaj kohe, edhe përpara Albin Kurtit, për shkak të taksës 100% që vendosi kryeministri Haradinaj për mallrat serb. Madje për këtë përplasje me Shtetet e Bashkuara, mbaj mend në atë kohë thoshin Shtetet e Bashkuara do tërheqin trupat e tyre nga Kfori, generalet. Nuk e thonë, që po ndërprej, nuk e thonin Shtetet e Bashkuara asnjëherë. Këto e kanë thënë zëdhënësit e pretenduar në portalet e Kosovës, të cilët ishin edhe oponente qeverisë së Kosovës. Asnjëherë shëbohat, asnjëherë zyrtarisht nuk e kanë thënë një gjë të tillë. Di që kanë anulluar vizita, general caktuar që kishin për të ardhur në Kosovë, kanë anulluar për shkak taksës.